Përshëndetjen zënës të dashur. Ja ku po takohemi sërish së bashku me mua mësuesen Melisa. Sot do të zhvillojmë një njësi mësimore nga lënda e matematikës. Njësia mësimore numri 3. Libri që na nevojitet është Matematika 1A, faqe 28. Ju lutem që të hapni librat faqe 28. Të dashur nxënës, çfarë po shohim në këtë fotografi? Po pra, po shohim 3 vetura. Le t'i numrojmë së bashku. 1, 2, 3. Ju lumt, numrin e veturave mund t'a shprehim edhe në formë të pikave. E shikoni se janë 3 pika? 1, 2, 3. Mirë po, numrin e veturave mund t'a shprehim edhe me anë të numrit 3. Pra, sot do të zhvillojmë njësin mësimore numri 3. Le të shohim së bashku se si shkruhet numri 3. Besoj që e keni të qartë. Tek ushtrimi i radhës, duhet të shkruajmë numrin 3. Mirë po, duhet të ndjekim regullën. Së pare, në drejtkëndshin e parë është shkruar numri 3. Në drejtkëndshin e dytë është izbrazët. Pastaj drejtkëndshi i tretë është shkruar numri 3. Tek drejtkëndshi i katërtë, duhet të jetë izbrazët. Pastaj drejtkëndshi i 5 duhet ta shkruajmë numrin. Le të shohim se si kemi plotësuar shembullin. Tek rreshti i 2 duhet të ndjekim edhe këtu rregullën. Mirpo, tek drejtkëndshi i parë duhet të jetë izbrazët. Drejtkëndshi i 2 duhet të shkruajmë numrin 3. Drejtkëndshi i 3 duhet të jetë izbrazët apo ta shkruajmë numrin? Po pra, duhet të jetë izbrazët, kurse drejtkëndshi i 4 duhet shkruar numri. Kështu ndjekim rregullën edhe për drejtkëndshat e tjerë. Kalojmë tek ushtrimi i radhës. Këtu kemi të paraqitura disa bashkësi. Ne duhet të numrojmë elementet e tyre dhe poshtë të shkruajmë numrin e elementeve. Le të numrojmë së bashku. 1, 2, 3. Pra, kemi 3 elemente. 1, 2, 3. Pra, kemi 3 elemente. Tek shembulli i 3 duhet të jenë 3 elemente, mirë po ne kemi vetëm 1 element të vizatuar. Ne duhet të vizatojmë edhe 2 elemente të tjera në mënyrë që të fitojmë 3 elemente për këtë bashkësi. 1, 2, 3. E njëjta është edhe tek shembulli i radhës. Ne kemi 3 elemente, mirë po, në bashkësi janë vetëm 2. Ne duhet të vizatojmë edhe 1 element tjetër në mënyrë që të bëhen 3. 1, 2, 3. Dhe në fund, ne duhet të vizatojmë 3 elemente sipas dëshirës. 1, 2,
3. Ju lumt. Kalojmë të kushtrimi i radhës. Ne duhet të rrethojmë numrin 3. Këtu kemi të paraqitur shumë numra, mirë po ne duhet të rrethojmë vetëm numrin 3. Më ndihmoni që t'i gjejmë së bashku. Ja ku është numri 3, pastaj edhe një tjetër, edhe një tjetër, pra, kemi edhe një numër 3 këtu, edhe një këtu, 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 dhe në fund. Pra, kemi rrethuar të gjithë numrat 3. Ju lumt. Kalojmë tek shembulli i radhës. Këtu kemi të paraqitur disa flamuj. Dy prej tyre janë me ngjyrë të kaltërt dhe kemi shënuar lart numrin 2. Një është me ngjyrë të kuqe dhe lart kemi shënuar numrin 1. Gjithsej janë 1, 2, 3, 3 flamuj. Këtu kemi të paraqitur so flamuj me ngjyrë të kaltërt. Po pra, 2. Kurse me ngjyrë të kuqe? 1. Ju lumt. Gjithsej, sa flamuj janë? 1, 2, 3. Gjithsej janë 3 flamuj. Formën e njëjtë e ndiqni edhe me dy shembujt e radhës. Këtu kemi të paraqitur disa libra, karige dhe lapsa me ngjyra. Le t'i numrojmë së bashku. 1, 2, 3, 3 libra. Sa karige janë? 1, 2, 3. Po lapsa me ngjyra sa janë? 1, 2, 3, 4. Numrin 3 duhet ta lidhim me kë? Po pra, ju lumt me librat, pasi që janë 3, 1, 2, 3, dhe me kariget, 1, 2, 3. Nxënës të dashur, kaq kishim për sot. Deri në takimin tonë të radhës, miru pafshin.